Ndonjëherë habitemi pasaj bote dhe ndoshta na hi koha dhe na shkon koha bosh edhe njeri kur se ka programin e jetës vetë dhe programin e asaj qka a jeton shpesh erë dëgjon prej trive të thonë po zdive qka të baj po më shkon koha palidhe hajt dal të baj një gjira se të baj një kruk si shkat popullet e na edhe nuk ka qisa shfrizon kohën dhe aj mundohët do më thonë kohën e vetë të qënë shkele shka ose të qënë në vende ku nuk është razi Allahun dhul gjelal ose të qënë kohën bosh do shta në gjumin e tepërt edhe në lojra dhe në hajgarët e tepërta në këtë rast do të ndalimi këtë pikë kryesore qysh na të shfrizojmë këtë kohën tonë që e kena përparë se sikur se ta shti i kije 20-30 vjetë nesër kemi bo 50 vjetë edhe s'kime marrë vese që ishtë kanë shkuë që ato vjetë sikur se shpeshere kur ne i vesmi plesh që shkuën këto 60 vjetë unë haqi baba aj thot valahon shumë shpejt edhe aj s'din me të regu se qa shpejt që i kanë shkuën këto vjetë për atë se s'na kanë orë neve që ato vjetë e pleshnis atër e jona qka është e jona është që na vazhdimisht ta shfrytëzojmë këtë kohën që e kena para nesh. Ky shfrytëzim i kohës, domethënë ka ardhur Kurani dhe ka ardhur fjalë pejgamberit alayhis salam, na mëson neve se si na ta shfrytëzojmë dhe se si na të gjendemi me këtë kohën të cilën e kemi para nesh. Nëse i ndjekmi lajmet e mahershme të popujt e mahershëm alaykum salam, të cilët e kemi pasën edhe ato janë mundu kohën e tyre ta qenë në atë itatin e Zotit. Do më thënë atë frikë respektin e Zotit, duke i bo i badet Allahut subhanu ve ta'ala. Por atë, shpeshere njëri kur si adi vlerën kohës dhe nuk ja din kimetin, aj vazhdimisht mundohët që ta humbë atë kohë, duke ju mërzit jeta, duke ju mërzit koha, duke ju mërzit, do me thonën, endetmja, se s'ka që ka banë. Njona prej sendeve të cilët përmendet shpesh në vendin tonë, është papunësia e madhe, edhe kur njëri s'ka punë, mundohën t'i gjenë vetës arsye që u bezdisëm, u mërzitëm, s'ka punë, edhe mundohën t'a arsyetën vetën, por nuk mundesh t'a arsyetësh vetën, kur ti e ki kohën për para, edhe kjo koha jote të shkoje bësh, e ti mos përfitojsh prej ditës së re çka të ka ardhur sot diçka çka e ki fitu dje nëse dje ki fitu diçka të re dush më mundu edhe sot me fitu diçka të re prap nesër të fitojsh diçka të re e nëse të kalojnë ditët e të kalojnë javët e të kalojnë mujt e ti nuk përfiton kur gjo prej kësaj kohë atëre çka koha ka me të prej ty për atë një prej ulemave të parve tonë Hazreti Alia radiallahu anhu ka thonë, koha është i shpata. Ose të pret, ose e pret. Është me dy teha, në katë djonët. Ose ti e pret atë, ose ajo ka me të prej ty. E sas në ka prej neve koha, bilëm në ta prejsmi. Pse, ta shfrytëzojmë derin maksimum, që sa të pak, me këtë kohën tonë që kemi për para, fillimisht ta njofim Allahun dhul gjelal mirë. Jo që na nuk e besem Allahun, ne e besem Allahun, por ta njofë mi kryusin tonë taman pak ma mirë, që edhe kur ta bëjmë i badet Allahun dhul gjelal, e dimi se për çka e bëjmë. Muslimoni, kur mundohët që ajtë ta shfrytëzon kohën, ulemat kanë përmendë shumë sende, për para se ti përmendin disa fjallë të tyre, edhe vetë pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem ka përmendë. Por para se ta përmendim edhe fjallën e pejgamberit aleyhi vesellem, Allahun dhul gjelal në Kur'an e ka përmendë kohën në shumë ajete dhe ati i takon dhe madhërisë të tina i takon që ajtë boje beje na qka e ka emi në kohë a është ajo e paradites a është ajo e mëngjesit a është ajo e kohës ajtë ban beje se ati i takon kërjesat si kur ne nuk në takon të bëjmë beje jeshtë a Allahun dhul gjelal ku të boje beje dikush ban beje në zapt ose ban beje në Kur'an kjo lejot Ama të bëjsh bejën në qera krijesa, jashtë a krijusit, kjo është ndalume. E Allahu dhul gjelal, si krijusi gjithësis, ati i takon të boje beje.
edhe për me tragu se koha është rëndësishme, ai ka bo beje dhe ka thonë wal lejli idha jekësha, wal nëheri idha të gjellë. Ka bo beje dhe ka thonë pasha natën, pas e ka thonë pasha ditën, ban beje për natën, se ndoshta shpesh herë ne nuk ja dimi kimetin kësaj nate. Ban beje për ditën, se ndoshta shpesh herë ne nuk ja dimi kimetin edhe ditës. Pas e Allah dhul gjelar të të wal fejr, wal ejalin asher, të të pasha agimin, dhe me thonë ban beje natë sabahin e erët. Fejr është minjerë pas qëfyrit, kurse sabah është saati 8, saati 9, të duhet mëngjes, ama agim është aj sabahin i erët. Minjëherë pas qëfirit, e Zoti ban beje edhe dhe thot, wal fejr, pasha agim. Pastaj, me qera ajet, Allah dhul gjelar thot, wal duha, wal lejli idha seja. Wal duha, fjallat duha, do me thonë, nuk është mëngjes, ashtë nuk është drejk. Ndërme drejkës dhe mëngjesit, është aj vakti duhajës. Që me sahatin tonë, mundi me thonë, është 10, 19, 12. Që kjo koha është këtë duha. E Zoti ban beje në këtë kohë. Pse ban beje? Ka diçka të rëndësishme, se Allahu dhul gjelal ban beje, dhe më thënë edhe në duhan. Pasë Allahu dhul gjelal me fjallë tjera dhe me ajete tjera, aj ban beje dhe thotë, wal asr, inne l'insane lefi khusr, derin fund surja. Prapë thotë Allahu dhul gjelal pasha kohën, ban beje në kohën, duke ja u bo me dije njerëzive, e në veçanti neve besimtarve, se koha për muslimanin është kimet lidhë, është rëndësishme. Kanar pasi djetarët kur kanë komentu, se nuk është vetëm kjo sure, suret ul asr është një prej sureve 114 Kur'an. Ka arti imam Shafiu dhe ka thonë, mos kishpru Allah i qëtër sure, por vetëm që kjo suret kishë ardhen, do t'ishte mjaft për muslimat. Cëla sure, wal asr, inne l'insane lefi khusr, ille ledhina amenu, wa milu salihati, wa të vasau bil haki, wa të vasau bil sabër. Pra, kjo sure e ka komentin e vetë, dhe kjo sure dhe më thonë kohë spjegimin e vetë. Unë nuk do të ndalën këtë sure, edhe pse pikët i kemi pak më ndryshe, por si do qoftë e përkujtojmë kohën si një gjo e rëndësishme për neve muslimanve. Pastaj, nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka përkujtu pejgamberi sallam dhe ka thonë, la tezalu, kadem me abdi jo mulkijame, hata yusel an alba khisal. Vazhdimisht ki biri Ademit dhe ki njeri ka mu vet dhe kena mu vet dhe s'ka qare pa mu vet për 4 zona në ditën e kiametit. Na kena mu vetën për qëta 4 zona, e këto 4 zona të cilët i ka përkujtu për nga mire dhe selam, thamë edhe maherët, jo që në s'pari herë përkujtem hadithin, por e kanë përkujtu edhe para nesh o gjallarë e tjerë, por edhe ju si tri keni dëgju në për derset e ndryshme, kur është piqe, do më thënë koha, dhe kur është piqe, fjale për nga mirit, sallallahu aleyhi vësallem, e para ka thënë Muhammed Asam, an umri hi fima efna, kimu vetën për umrin tantë, ku e hargjove. Po, kena mu vetë, po më parasi se sa do tjetën, 30, 40, 50, 60, dikush jeton ma shumë, dikush ma pak, por atë se ta ka shkry Zotit jetësh, e ki për borç, para Allahut me dalë dhe me tregu, ku e hargjove, pra ymrin tënd dhe kjo argjove jetën tënde. Pastaj thot pejgamberi selam an shababi fima iblat rinin tënde kjo qove. Normalisht sikur se ka rini ka edhe plesni. Pasi që ne jemi të gjithë shumica tri, atëra mos mendo se nesër ti nuk do të bësh plak. Por sa sje plakën, atëra bile shfrytëzoje rinin tënde se ki mu vetën ditën e kiametit edhe për këtë rini. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pikën e tretë, wan malihi min ayna iktasabahu wa fiman anfaq. Do të vëdesh edhe për pasurinë, ku e ke fituar, çish e ke fituar, edhe çish e ke ndarë. Se dikush fiton, por nuk din me ndarë. Dikush fiton, por e ndon, por ndarja e tij është domethënë e gabueshme. Dikush fiton, por fitimin nuk e ka të qëllume. Fitimin e ka domethënë jo me razit Zotit. Por edhe shpërndarjen e ka po ashtu jo me racit Zotit. Këtë rast, ki mu vetën ti në ditën e kiametit edhe për këtë pikë. Pra pasurin tënde, mallin tënd, ku e fitove dhe si e fitove. Pastaj edhe çish e shpërndajte, se vjen koha që ti me shpërnda nëse jep zeqat, ki arrit sasin e zeqatit, a i ki dhon, a si ki dhon, a shpeshere ndodhë të muslimant,
jo të krejt, po të ata të cilët e kanë emrin musliman, por nuk e kanë kuptu rëndësin e zeqatit, se kanë kuptu rëndësin e sadakas, edhe ato fitajnë, por kur është piqe më shpënda dhe më nda malin, se ja kërkon Allahun që ajta pasran, shpesherë ndodhë që ata do më thënë nuk ja qëllajnë. Për atë, kimu vetën për pasurin dhe për malin tanë, që që ki fitu dhe që që ki nda, edhe pika e 4, vë anë amilihi ma dhe amile fihi, pra do të vetësh edhe për punën tënde, se çka ki punu dhe qish ki vepru në jetën tënde me punët e tua, të cilët Allahu Dhul Gjelal të ka të regu. Në këtë rast, ki hadithi për nga mirit, sallallahu aleyhi vësallem, na jep neve me dhije se në këto 4 sende, nëse himi dhe komentojmë tash, prap tema nuk është i hadithit, por na thena qish të shfrytëzojmë kohën tonë, mire ma mirë, që inshallah jeta jonë, rinia jonë, koha jonë, që jetë natë që është razi, Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj nga fjalet e pejgamberit të cilët shpeshere ai ja ka përmend sahabëve, por edhe ki hadith prapë që i njohur në veshët tona, se kemi dëgju, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ni me tani makbunun fihima këthiru minën nës, esihatu vel farak, dy begati dhe dy nimete, njerëzit nuk ja u din rëndësin, dhe atyre do me thonën, ju del para dore dhe ata nuk e në të kuptu se Allahu dhe vzila ja u ka dhonën, shumisa për njerëzive nuk ja din këtë rëndësi, ka thonë e para për nga mërë selamu shëndeti dhe e dita është koha e lirë. Pra, kur është pigje shëndeti, elhamdullat që Allah i në ka dhonë shëndet. Por najherë është mirë ti me shku dhe me vizitu në për spitale, edhe ti shofish ato të cilët jenë sprovu, edhe ta falendresh Allahun për shëndetin tantë. Se për dirisa nuk shkon në spital dhe ti vizitojsh, harojmë në si njerëzi se Allahun në ka dhonë këtë begati të madhe. Harojmë na që kemi shëndet, edhe harojmë na se Allah i na ka mundësu tapim që këtë pik uj dhe tapim që këtë bardak uj, a ka njerëzi edhe këtë bardak uj se në pin. Ose ka të rejë vmrejna, ose e pin me loj-loj metoda, vetëm se vetëm në mënyrën normale nuk mundet me pi. Këtë rast, mirën që ti qëkësh, që ti adish kimetin shëndetit tantë, edhe kohën e lirë që Allahun ta ka dhonë disponim, mos e hargjësh shkeleshka, si kur se tha më herët, por të mundohës që këtë kohën tënde të shfrytëzosh mu ashtu si që është razi Allahu Dhul Gjelal. Unë nuk po thamë që ti të falesh gjithë ditën edhe gjithë natën, asë nuk po thamë unë që ti gjithë ditën edhe gjithë natën të lezesh Kur'an, unë nuk jam të thonë që ti non stop Allahin të kesh këtë me dhikër, por mundohu bilem diçka për Kur'anit të lezesh, të namazet që ki përpara mos i harresh, të përmendurit të Allahut mëngjes e mbrëmje, bilëm të përkujtesh, që këto punë nëse i marmin nuk janë shumë kohë prej 24 orëve. Po mirë për shejtoni s'ka që tërpun, edhe që atë kohën e pak që ka është për Allah, mundohët që ti të bohësh i zant, a faktikisht që nuk i zant, po ajta banë zant, që ti kohën tënde të humbish kotë, edhe mëse knaqish Allahun dhe Gjelal, për të knaqish shejtonin e malkum. Obligimi muslimonit ndaj kohës e vetë, çka është, kanë thënë ulemaja, nga obligimet e muslimonit për kohën e vetë, e para kanë thënë është el hirsu ala istifadeti min el waqt, që ai kujdeset dhe të merë dobi dhe të ketë dobi nga kohën që ka e ka për para. Normalisht që ti dush mu kujdes për kohën, po më parasish, a është ajo prema sabajt e deri në drekë, normalisht këtu nuk mohot puna, nuk mohot do me thonën aktiviteti jotë që ka duhësh me fitu, por njeri minjer ma sabahut nuk shkon punë. Nëse ti je për atyre i cili e falë sabajnë, mundës me fletën, se prej nënë fillon punës. Ama prej që asaj kohën 5 e gjys 6, e derin 8 ose derin 9, është një kohë boshe, që ka ti mundës shumë sene me lezu dhe shumë sene me fitu, mirë po që ajo koha shkon të na boshë. E tash, kër e thejmë i shkon bosh, jenë ditre orë në piqe. O më ditre orë në piqe, që ti asti vetë, se di se që të kanë shkua. Nuk jam të folën për kohën e ditës kretë, e mazreke, e mazikindije, që shpo në shkon. Po bilëm që ke koha e ngusht, pre masabohu, dërin punë, kër përshkon nëse jenë punë, këto 3 orë, ose 4, kër ti mledhish, në 30 ditë, ato të bohën 100 e kusur orë.
faktikisht shumë orë ti humbën, a nuk e ki marën vesh, a nëse lexon vetëm pak, qëfar do leximi qete, në këtë rast, bilen fjallën Allahun dhe gjela Kur'anin, ti për një orë, nuk po thamun e për tre orë, bilen gjisë orë e munalën, shumë faqe kemi lexuar. E ti nëse lexon shumë faqe, shumë shpejt, vjen muhi, ku ti edhe hatë me kibon. Në këtë rast, ulemat ka thonë, kemi kete kujdes për përfitimin e kohës. Për atë kanë thonën, kur njeriu është i kujdeshëm, edhe kjo është fakt sot në dënjo, se njeri sot është shumë i kujdeshëm edhe ai e ko gajle për çka, për me rujt mallin e vetë, edhe për me fitu pi mallit vetë. Po tama më hoqë, tama puna mes me pas gajle. E sikur se që sheki gajle ti për mallin tante, për pasurin tante, për parën tënde, edhe mundohën qish me përfitu një për kësej pare që të mështohët ma tepër, atëre qka, duhet me ditën se vëhu vë jalem në në lmel jeti vë jaru, atë e din, kanë thënë në lëmoja, se që këtë mal dhe këtë pasurit qka e kiti, ajo vjen e shkon. Sa njerë që kanë pasën dhe ju ka shku, sa njerë që kanë pasën bollëk dhe pasuri e pasuri, sëtë se kanë kërkun, parat pasuria vjen e shkon, parat fela budde e njekun, atër e kina pa qeter që na të kujdesimi, kanë thënë ulemoja, për kohën ton dhe për përfitimin e kohës ton, në qëfar do aspekti që na të përfitojmë pre dini ton, të përfitojmë pre fejës ton, të përfitojmë pre islamit ton, të përfitojmë pre Kur'anit ton. Atër e ta kesh kujdes dhe kujdesis për kohën ton dhe, prap edhe njerë po thamë, nuk është një send i ri për juve që na e përkujtojmë, por përkujtimi për herë neve në pëndobi, se njëri duke ditë, hajtë se kanë folë hëzalarët për kohën, hajtë se e kemi dëgju kohën, e dina se kohë është rëndësishme, por për e shofëmi prapë në shëqëri ku jetojmë na, se koha me të vërtet për në shkon neve bashkë, edhe nuk jemi ka e shfrizemi ashtu që shduhet. Thotë Hasan el Basria, rahim Allah, e drektu e kuamen, kenu ala ukatihim, e shetë dominkum harsen, ala dirahimikum vë denanirikum. Thot, kum taku, thot, popuj Hasan el Basri, rahimahullah, kanë qenë, thot, për kohën e tyre, ashtë të kujdeshëm ato, ma shumë se sa ju që kujdesin nisot për dinarin edhe për dirhemin e juve. Këtë fjale ka folë në kohën e vetë, Hasan el Basria, kure ka taku shëshrin e vetë dhe kure ka taku njerëzit e vetë, a i thot, unë thot, kum pa popuj dhe kum pa njerës të cilët janë kujdesh ashtë shumë për kohën e vetë, ashtë shumë, si kurse ju tash që jeni të kujdesen për dinarin e juve edhe për dirhemin e juve. Pika qeter e dytë, që i takon kohës që na ta përfitojmë dhe të kemi kujdes, kanë thënë lemaja është të ndimul vakt, organizimi kohës dhe programimi i kësaj kohë. Pra e ki përbërë që ti që avnësh vetës një orar, që avnësh vetës një program, që sa të pak të adish kure ki gjumin gjum, kure ki zjaretin zjaret, kure ki lezimin lezim, kure ki punën punë, e kështu me radhë. Sepse nëse ti ja cakton vetës tënde një orar edhe i ban program, atëre jeta jo të është me program. Mirë po, nëse ti se ki këtë orar, ka me qku puna dhe me thonë në haus, e të lovitme. Ti e ki po në shkollë, kur shkaj njerëzit, alo pa fillu shkolla, a i drejtori ma të asintarit dhe ko gajle një orar të aboj për që të nëzansu, për një shkollë. 1000 veta, 800 veta, 1500 veta, ato bën e rarë. Po mes me o boqat orarin, shka bën e të ndonë si mrejnë? Nuk dhije se kush hanë dhe kush pinë, nuk dhije se kush ka me hinë dhe kush ka me dalë, asë nuk dhije se kush do të ullet dhe ka të ullet, edhe klasën bilen nuk do të tinë ka me pasën. Por kur javnën atë orar, a i mundohet në përme qëti orarit, me organizu mësimin e vetë, me organizu do me thonën atë kohën që e ka për në 76 dhe rinja, që të gjash orët, pse? Si i ka vënë shkolla orar, edhe atë orar e ka bo me të vetëmi qëllim që prapë në zonësit këtë dobi. E na si musliman, Allahun dhe Gjelal, na i ka dhonë këtë kohë për para, edhe qka ti duhesh të organizesh kohën tënde dhe ti duhesh do me thënë qesh nga ta i cili kimi u kujdesen për qka, për punët të cilët Allahun dhe Gjelal ti e ti ka bo obligim. Nëse flasmi tash për programet, nëse flasmi tash për orarët, çdo kush e ka të hapur programin e jetës vetë, pa më parasysh, nuk jam të folë për namazet farze, se ata ma Allahi të dhurgjelal e ka vënë orarin vetë, ti smunësh
dalë shpi asaj që ka Allahu ta ka caktu. Dreka, dreka është, i këndi është i këndi, sabaj e sabaj, akshom e akshom, jacija, jacija, gjithëse, gjithë kohë e ko kohën e vetë dhe është e programume. Por mrena që tjive kohërave ku ti duke jetu, duhesh një farreni të avnesh dhe të adish kur e ke leximin të ditën, ose aja kivnu në jërë vetë vetës tone një kohë, pa më përësish a është më shumë se një saat, ose më pak se një saat, vilëm të adish e unë në ditë, vala, i kam që këto minuta për lezim. Edhe unë si më si lezoj 20 minuta, ose gjithë saat i me thonë që më mas pak ti lezim, unë kurzon s'ku më bo. Kjo është një pikë për pikave, ku shpeshere do më thonën, Sirion sot nuk është pësu të lezon shumë, ose edhe nëse lezon, lezon diçka, qka nuk është e dobishme, ose halë ma tej për lezon, por lezon sejne qka e në lojmet Facebookut, ose lojmet internetit, ose lojmet YouTube-ës, e kësë më ratë, por të amare dhe më thënë librin, që të fiton për qatë i librit, sa të pak diçka prej faqeve, që të ambaron mrenda mujtë, ose mrenda tre mujorqit, nëse është libri pra pak majtë rashë, ti duhesh mi avnu një rend vetë vetës tënde dhe ti duhesh mi avnu një program vetë vetës tënde. Kanë thonë disa njerës të mirë, aukatul abdu erba la khamise leha. Kohërat e robërit të Allahut jenë katër, nuk ka pensë. Më thonë, këto kohëra qish me dati, dhe më thonën sistematizimin e punës tënde, kanë thonë aukatul abdi erba la khamise leha. Kohërat e robërit jenë katër, pensë nuk janë. Kush është e para, kanë thonën e nime, welbelije, wattaa, welmasje, kanë thonë e para është begatia dhe nimetin që Allahun ta jep, e dita është sprova, e treta është ndjekja dhe itati, dhe katërta është kur ti gjytesh në mëkate. Kanë thonë për të parën, femen kene waktuhu taa, fesebilu elminne min Allah, kush e ka kohën në itatin Allahit, dhe kush e ka kohën në itatin e pejgamberit alayhis salam, rruga e tij është në plot mirësi të Allahut dhul xalal. Fesebiluhu el minna, pra nëse ti e ke kohën duke i bë respekt Allahit dhe duke i bë respekt pejgamberit alayhis salam, faktikisht atë që e kërkon Allahu ti i del përpara dhe i del Zot, rruga jote është mirësi dhe rruga jote ka më kon kënaqësi. Edhe pse ki fokar Allah, por kemë koni knasë në qatë që ka Allahu të ka bonasit. Sepse Allahu dhurgjelal ty të ka udhzu, Allahu dhurgjelal ty të ka drejtu, edhe udhzimin Allahu dhurgjelal jo zhde kujna ja jep. Udhzimi në din të Allahu dhurgjelal taman nuk ja jep zhde kujna Allahu. A pasurin mundet mi adhon edhe ati që si beson. Edhe ato që e shajnë Allahin, Zoti nuk ju ban padrejsi, se edhe ato kanë pasuri. Ama hidajetin dhe udhëzimin nuk ja jep zë kujna. E Allahu ti e të ka dashën, po të ka dhonë këtë mirësi. Allahu ti e të ka dashën dhe e këtë këtë begati të madhe. E pasi e këtë këtë mirësi të madhe, këtë islam dhe këtë udhëzim, duhesh të adish falenderimit Allahut subhanu e tala. Pas e ka dhonë femen kanëhu, vaktu o nime, fesebilu e shukur, por kush e ka vaktin e ti me begati dhe me nimetet plota, rruga e ti është që ai që a di e shqirin Allahun dhul xhelal. Rruga e ti është që ai ta falendron Allahun për të mira që ti ka dhonën. Se Allahun dhul xhelal shumë të mira të ka dhonë. E Allah thot fa'in ta uduni me të Allahi la tuhsuha. Nëse mundohësh o ti musliman ti numrësh të mirat e Zotit, s'ka mundësi që ti të numrësh. S'ki numër. Për atë falendroj Allahun dhul xhelal për kretë këto begati dhe për kretë të animitit që ka ti ka dhonë. Pas e ka dhonë femen kene waktu hu elbilije, fese bilu arridahu e sabër. Por nëse dikujna jënsh koha e ti me sprova, kjo është e treta, Zotit sprova në herë, edhe ti edhe mu, edhe sprova të jenë të loj lojshme, diku sprovohet në këtë mënir, a që ti sprovohet në mënir qeter, por nëse dvinë të sprova, rruga e këti personi është që ajtë pajtohet në caktimin e Zotit edhe të bojë sabër. Bojë sabër se ti nuk e i pari, as nuk e i fundi. Para te ka pas njerës të cilët kanë pasën sprova, të loj lojshme. E ato të cilët kanë konë paranesh, janë konë pengamber të Allahun dhul xhelal mas pari. Ato Zoti ka sprovu. Por kur i ka sprovu, ato janë pajtu ma të caktim, por edhe kanë bojë sabër, por me sabërin që e kanë pasën, Allahun dhul xhelal i ka shpërblej. Këtë rast nëse donë ti shpërblejhesh të Allahun, duhesh të pajtohesh ma atë që ka është caktim. Dhe të bëj sabër, në të sprovë që Allahu dhul xhelal ka mundësi me të ashu. E tash na nuk i themi Zotit, o Allah, shlo ma një bela, o Zot, shlo ma një sprovë,
banëm ti kemë sprova të ndoja që ti përngjaj filan për nga mirit. Jo, zban me lip ti luqet të Allahu që të sprovan, por nëse vjen qka duish me bo. Nuk ban me thonë pse bo, Allah ma bonit ti mu këtë bon. Kum gjete bashmua, zot që kështë të mbash. Pas patën e kanë qeter bashmua. Edhe këto fjallë që ti thush, ti faktikisht nuk u pajtëke me saktimin e Zotit. Ti faktikisht nuk dike me bo sabër edhe je i dobët me iman. Edhe pika e katërt kanë thonën, fëmën kene waktu hu elmaqje, fesibili hu atopë vë listikfar. Por nëse koha jote o konën mëkate, dhe koha jote o konën gjunahe, e ta shumëvarët për cëles kategorit i kime konën, a je pit parës, a je pit dytës, a je pit tretës, a je pit katërtës, po e pesta nuk është. Që këto katër jenë që ati selët, rrëtë për qerk robi i Allahun dhe gjelaj. Dhe kanë thonë lëmoja, nëse koha e jote është në mëkate, qka është rruga jote në të kohë, qka ti ke hinë mëkate dhe ki bo gjunahe, fesibiluhu, e taubë të velisti këfar. Rruga jote është që të kthehesh edhe të bëjsh taubë, edhe të kërkesh i stikfar. Bo është pishman për atë që e ki bo dhe je duke e bo. A ka rrug dalje për ti, ka rrug dalje për ti. A ka shpëtim për ti, ka shpëtim për ti. A ka Allahu rahmet për ti, ka Allahu rahmet për ti. A të falë Allahu ti, të falë Allahu ti. E dikush vend dhe do hosh për ti, se di bo në shfar gjenaj këmë bo. Pse ti, a ke dyshim të Allahu dhe gjelarë sa i të falë. Po në kumbove shumë sejnë dhe bas vardari së mlanë. Po, vardari mundet me smetla, ama Allah në të gjelarë të lanë. Mundet vardari me smetla, se vardari dhe shtanë që i flisht. Ama Allah në të gjelarë të lanë. Se aj ka thonë, unë jam gafur, unë jam rahim, unë jam aj që fali, dhe unë jam mëshirus. Por a je ti nga ata i cili ki kërku falje të Zotit? A je ti nga ata të cilët i kera pishmonit? A je ti nga ata të cilët ki bo të ube hakikat? Edhe ki bo istikfar të Allahun dhe gjelan. Për atë këto kohra jenë në të programin tënë, në të organizimin tënë, në të orarin tënë të jetës tënde. Se për ndryshe nëse zban kime hinë të katër pika, por mësë jesh nga kjo e fundit se atërë e qka në nuk shpëtojmë për mëkateve. Zë kush për nesh ka bo, dikush ma shumë, dikush ma pak. Mirë po, maj miri, kush është të Allahun dhe gjelan, si pas fjalëve të pejgamberit, maj miri është ai cili pendohet. Zëbiri Ademit, thot pejgamberi selam, është gjunaqar dhe është mëkatar, por maj miri të Allahu është ai cili pendohet dhe ban taube. Pika e tretë prej punve të cilët deshën të përkujtojmë është liktinamul vak faragihi, që ti të shfrytëzosh kohën tënde të lirë. Ta shqetër o kjo punë, ta shfrytëzosh. Deri në pikën e fundit, sa ke mundësi të shfrytëzosh kohën tënde të lirë, se ke më konë në herë i zanë dhe ke me kërku atë kohë. Edhe shpesh herë njëri e kërkon. Na përshim më si e gjallar e kërkojmë një kohë që e kemi pasë ma herët më të lirë, por tash se kemi ma. Nuk e kemi, a e kemi pasën. Sa kemi mësu, sa s'kemi mësu, ka shku ma ajo. Sa kemi përfitu, sa s'kemi përfitu, ajo ka shku, po kemi mujtë ma shumë e përfitu e. Mirë po, tash atë kohën, që ka Allahu dhe gjelar të ka dhonë, duhesh që ti të shfrytëzosh. Dhe duhesh mes me qu, bosh këtë kohën tënde, që sa të pak, që ti fjallë të Allahu dhe gjelar mas pari ti mësesh. Pas taj vim fjallë të pejgamberit a.s. Kur themi fjallë të Allahu dhe gjelar, asë njëre nuk o është vonë që ti të shfrytëzosh këtë kohën tënde, në leximin e Kuranit për shembull, që s'pohim ma shumë. Ai tamam puna është leximi i Kuranit. Po unë po them se ka plot pin neve, pin vllaznive tonë zinë me lexu Kuran. Ai dini këtë punë? Valla është mirë kia. Unë kam mësuar për vara të hoxha, ama mos ne na si shkova në shkollë lash, edhe më s'kam shku. Faktikisht zinë me lexu Kuran. Ti e don Allahin, e don pejgamberin, ti e don Kuranin, ne nuk i na të mohuaj këtë punë. Por ti kret këtë punë mundesh me thoni i du, por njëri kur e don i sent edhe i afrohet. Kur e don i sent edhe shkon edhe e prejke, këshirën, a është e mirë, a është e keqë. Ti asë se ki këshirë, asë se ki provu, asë nuk mundohësh që ti ta marrësh dhe ta lexosh. A Kurani, do më thonë, është elementi i parë, por ti e nëse donë atë kohën që ka e ke në shfrytëzimin të shfrytëzosh, fjallën Allahun dhul gjelal, duhësh pa qeter, do më thonë, ta kesh parasysh. Kur është pyqë Kurani, nuk është vonë asë për juve, por edhe më të më shumit se na nëse janë, së është vonë, kur njëherë, edhe e mësohët. Ndiku i sëtë për më shkunë vetët ma, se isha i vogël mira, ma ta shmuj ma, jo. Kur ka mundësi një plak për mi 60 vjetë, unë e kumë pa,
që ai t'ja nisit prej në lif. Edhe dalë e t'lezhe e Kur'an, a plaki përmi 60 vetë, on është maj lodhë se ti që i e sot 25-30 vjetë. Dhe më thënë, ka mundësi edhe kur një nuk është vonë, për çka duhesh vetëm çka që ti t'ashfrigjesh kohën tonë dhe t'lirë, që sa të pak ta mësojsh fjallën Allahut, a kur ta mësojsh fjallën e Zotit, kush fiton këtë rast? Fiton ti, si ti ojë lezove, ose lezove, prap thamë, Allahut dhe gjelarë, kur qëse një bëjsh? Për vetje kje, edhe i baditin e ki për vetje, edhe krejt punët të cilët ti i banë, zëtë në një e ki për vetje. Së zërë Allah i për namazin tanë, ashtë nuk e zërë Allah i për namazin tanë, ashtë nuk e zërë Allah i zërë, a jep zëqat, a jep zëqat, për në madhe, por ti e zërë për Allah në gjelarë. Ti ki nevojë, edhe ti duhesh, të mundohesh që sa të pak të mira që ti ka dhënë Allahu dhe xhelal, të mundohemi që na ti kompenzojmë, edhe sa të pak të mira të mundohemi që të arrijmë atë që Allahu dhe xhelal e kërkon prej neve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shfrytëzojeni pensë sa s'ju kanë ardhur pensë. Kjo është kjo pika e shfrytëzimit të kohës, është pika e fundit, se nuk deshta me thon fillim, por s'kum dosh të ta zgjat si shumë dersin, se ndoshta ka edhe pyetje pas ti muhabeti. Por hadithi për nga mejtë a.s. në jep neve me dhije për shfrygjimin e kohën s'lirë. Jo rasisht a e ka thonë këtë fjallë para 1435 vjetë. Ju ka thonë sahabëve, ik të një mëkhamsën ka ble khams, shfrygjën një pensë, para si t'ju vejmë pensë gjonë atjera të cilët ju kini me kornë matë zanë, ka thonë shëbabek e ka ble heremik, shfrygjën një rininë e juve para pleçnisë. Thët për nga mejtë sallallahu a.s. Pika dit ka thonë, shëndetin e juve sa që ka ardhën dhe një smuje, se mundot me ardhën a herë dhe njëri së provohet me smuje, edhe ku qëtën më nështrat, thot të abet qonave njërën kom, unë e be izve s'ka me që krim pisejgjës, vështë do të farna, vështë do më Ramazan, po Allah i ti dhabe 30 vjetë, ti dhe 40 vjetë, keve shumë ishno, shumë rahat, por një sejgjë be se bone për Allah, ta shtu kujtu. Për atë, kjo pik e pejgamberit alayhis salam, është shumë e rëndësishme, sikurse e para. E treta ka thonë, vëkinak e ka ble fekrik, pasurin të onde, pëse s'ka arë fukar Allah. Pasurin që të ka thonë, Allahum të ashurizosh, para asaj që ka është, do më thonë, skomja dhe sprov e skomjas, edhe pika e katërt, para pike spins, vëferak e ka ble shuglik, kohën e lirë të ashurizosh derin maksimum, se s'ka arë dhe një kohë që ti kime konizant, edhe pika e pins të fjallëve të pengamit e selamush, vëhajat e ka ble motik, edhe shfrytëzoje jetën tënde sa s'ka ardhën vdekja. Na lusim Allahun dhe Gjelal që Allahun të na mundëson që këtë kohën që e kemi para nesh të shfrytëzojmë, lusim Allahun dhe Gjelal që nëse kemi kotë lirë, a kotë lirë, mujmi me gjithë që e kemi për para, të mundohemi fillimisht librin Allahun të amësen, të mundohemi fillimisht fjallë të pejgamberit a.s. të kuptojmë që sa të pak duke u mundu e duke i lexu fjalët e Allahut dhe duke u mundu dhe duke i mësu fjalët e pejgamberit alayhis salam, ta vazhdojmë dhe ta jetojmë këtë jetën tonë të rahatshme, që të jemi rahat me shpirtin tonë, sikur se thëmë në fillim, që jemi rahat me zemrën tonë, e kur besimtari është me fjalën e Zotit dhe i merr porositë e pejgamberit alayhis salam, pa dyshim, ama nuk ka dyshim se ai do të jetë i rahatshëm, edhe do t'i kalon të gjitha provat, edhe nëse vijnë ato rënda, sepse ajo ka imanin zemër dhe ai pajtohet me atë që Allahu dhe Xhelal ja ka shkruajtur. Lutim Allahu dhe Xhelal edhe një herë që lutjen tona, ibadetin ton, tobën ton dhe istighfarin ton, Allahu dhe Xhelal të na pranon. Wallahu taala alam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.